أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Ty të takon falënderimi o më i madhi Zot, se me gjithë se i din të gjitha, din realitetin e gjërave për gjithë se cilin prej nesh përsëri e më i madhi falës. Ty takon falënderimi o më i madhi Zot, se megjithse je më i plot pushtetshmi, je më i drejti, megjithse je më i plot fuqishmi, je më i gjithëmshirshmi, megjithse kundërshtohesh me mëkat, përsëri të mirat e tua vazhdojnë të zbresin mbi ne dhe mbi të gjithë krijesat. Ty të qofshim falë, o Allah, për çdo mirësi dhe begati. O Zoti ynë, tek ti e drejtojmë lutjen dhe duan tonë, mos e dëno ato tubim që mblidhet për ty. Mos i dëno ato gjuhë që tregojnë për madhështinë tënde, mos i dëno ato sy që përloten nga frika prej teje ose nga dashuria për ty. Mos i dëno ato zemra që janë përmallura në takimin tënd ose shpresojnë në mëshirën tënde. O Zoti ynë, ty të lutemi, na bëj neve për atyre cilët do të jenë suksesshëm këtë jetë dhe në jetën tjetër. E padyshim ai që është nën kujdesin tënde fiton suksesin e pashmangshëm kësaj jete dhe tjetës tënde. Dhe tjetës tjetër. Ja Rabbi, hadhi dhunubi fil wara kathurat wa laysa li fil hashri amalun yunjini wa qad ataytuka bit tawhid yashabuhu hubbun nabiy wa hadha al qadru yakfini. O Zoti im, këto janë mëkatet e mia sa shumë që në kanë shtuar. E ditën që dalë për parateje, kam frikë se s'kam vepër për të më shpëtuar, por unë vi për parateje me dashurin dhe besimin e pastër për ty dhe për profetin, e besoj se kjo e gjitha ka për të mjaftuar. E ledhina amenu e të të me innu kulu bugum bi dhikri lah, ela bi dhikri lahi të të me innu l'kulub. Ata cilët besuan Allahun dhe besuan gjithçka që erdi prej Allahu Gjelle Gjelaluhu, dhe zemrat e tyre që të sohen me përmendjen dhe me fjallën e Allahut, e nuk ka dyshim se gjëja më mire cila i që të sohen zemrat e besimtarve është përmendja dhe fjalla e të madhit Zot. Dikush e gjeti rehatin e shpirtit edhe qetsin e zemrës, diku tjetër e gjeti tek alkoli, dikush e gjeti tek imoraliteti, dikush e gjeti tek bigjozi, dikush e gjeti tek dëfrimi pa mas, dikush e gjeti tek dominoja apo tek letrat, e dikush e gjeti diku tjetër. Pra, ndërsa ata që janë besimtar të vërtet dhe duan Allahun me pastërti, ata e gjejnë qetësinë e shpirtit dhe rehatinë e zemrës tek fjala dhe tek përmendja e Allahu Xhelle Xhelaluhu. Thot i madhi Zot në Kur'anin famlar: ja eyyuhalladhina amanu, o ju që keni besuar, o ju që i thoni vetes besimtar, o ju që mendoni se jeni prej muslimanve, irkau, përkuluni përpara Allahu Xhelleshanu në shenjë madhërimi, o sjudu, përkuluni përpara Atij dhe bini në sejdë në shenjë adhurimi, o abudu rabbekum, adhuroni Zotin tuaj në jetën
tuaj që ju fali i madhi Zot, o e falu l'kajrë dhe bëni mirë nëse ju vedoni që t'jeni të shpëtuar. Pra adhurim edhe dorëzim edhe në nështrim për para Allahu Gjeleshanu u raport i mirë me të madhin Zot dhe fryti këti adhurimi, fryti këti besimi, fryti i kësaj mardhënje që ketë saktë dhe të shëndosh me të madhin Zot, fryt i këti imani është vepra e mire dhe të qenërit i dobishëm, dhe kjo është suksesi dhe është lumturia e kësa jetë dhe e jetës tjetër. Këtu njerëzit filluan do më thënë edhe undan, se ka të bëj shumë edhe kuptimi i fesë, kuptimin si që kuptoj Muhammed Mustafa alayhi salatu e selam, si që kuptun shokët e ti që jetun me të dhe si që na e transmitun dhe na e shpjegun neve ato fen, dhe aji cili e kuptoj drejt fen heci me parimet që Allahu Gjeleshanu i shkroj qartë në Kur'an, dhe cilat i zbriti dhe i shpalli haptazi dhe qartazi në përmjet Muhammed Mustafa alayhi salatu e selam, ndërsa i cili pati kuptim të keq, ose kuptime, keq kuptime me shpallin hynore, ose i cili e pati besimin e dobut, pastaj do të shofësht ti që përhapen fenomene të cilat nuk reflektojnë mirësi, ose që kanë kundërthënje dhe kanë paradokse pra në shfaqen e tyre dhe në eksistencën e tyre. Për shembull, do të shofësht njerëz të cilët agjërojnë një muaj Ramazan, kur vjen çështja tek falja që është edhe më kryesore akoma, ato nuk falen. Do të shohësh njerëz të cilët falen rregullisht, i falin 5 vaktet, por se do të shohësh se ato frekuentojnë vendet e mira dhe nuk duan t'ja dinë fare ose nuk duan ta llogarisin se kjo gjë, pra nëse bëhet me besim të nxjerr nga feja, edhe mbasi e din njeriu, pra konsiderohet jo musliman që të shkosh lutesh nëpër vende që i thon njerëzit vendet e mira. Ke njerëz tjerë të cilët mund t'jenë pra njerëz që falen edhe me xhamat, mund të ta falin namazin në xhami, shumicën e namazeve ose të gjithë namazet, por se kur vjen çështja në sjellje dhe në moral me tjerët çalojnë shumë. Ka njerëz tjerë të cilët e dinë se çdo mirësi është prej Allahu xhelle xhelalu, ama neve nuk e ndalëm smirë dhe nuk e ndalëm kur zilin për njëri tjetrin, megjithse e dim se mirësitë burojnë prej të madhit Zot dhe ai jep kujdo dhe i ndalon kujdo. Ka njerëz të cilët e dinë se harami është ai që të largon nga Allahu, është ai i cili ta bën jetën të zymt dhe të rëndon shumë në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Megjithatë neve akoma vazhdojmë të zhytemi në haram. E dim shumë mirë neve se shejtanin e kemi armikun numër 1. Na e ka shpallur Allahu Kur'an dhe e dim shumë mirë me anë besimit ton, me gjithat e neve nuk paramisojmë shejtanin, po paramisojmë njëri tjetrin. Neve i dim shumë mirë disa gjëra, ku është besimi jon, nuk po ndjej knajsi me besimin tim, thot dikush, vllai im, atëhere eja që neve të besojmë, edhe eja që neve të kuptojmë fenë, si që ka kuptu Muhammed Mustafa alayhi salatu e selam, sepse dikush neve na tha që sjellja është fundi i fesë, morali është fundi i fesë, marrëdhëniet me njerëzit janë fundi i fesë, ndërsa njeriu me besimin më të plot dhe me besimin më të pastër, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, ishte njeriu me moralin edhe me sjelljen më të përsosur, e ky besim që ai kishte në Allahun e bënte që të sillej në moralin më të mirë, derisa Zoti e ngriti në piedestal dhe i tha: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim", dhe ti o Muhammed me të padushim, jenë moralin më të përsosur dhe në moralin më të lartë. Kure pyesin a ishen radiallahu anha Zoti qofti knaqur me të, edhe i thonë: "Kejfe kane khuluku Rasulillah", si ishte sjellja, si ishte morali i profetit alayhi salatu wassalam, i këti njeriu që beson të Allahun xhelleshanuhu, i këti njeriu i cili takon të Gjibrilin alayhi salam, e kjo nuk ja rriste mendjemadhsinë, dikush prej nesh takon një ministër, takon një deputet, takon një njeri me pozitë, dhe kur del nga takimi i bëhet sikur s'do më i fol njeriu me gojë, i duket vetja shumë i madh se po maron ai punë apo po bën ai diçka, ndërkohë që ai takohet me Xhibrilin alayhi salam. E takimi me Xhibrilin, besimin Allahun që i jep te ky takim,
dhe vendosmëria dhe siguria dhe paluhatja qa i bota atit, i shtot edhe më shumë dashurin për njerëzit, i shtot edhe më shumë thjeshtin edhe modestin, i shtot edhe më shumë dhemëshurin edhe keqardhjen për ata cilët nuk janë të dhëzumë ose janë më katar ose janë devijum, edhe i bota që ti ishte edhe më tepër njeri pra që ti shërbete krijesave të Allahu Xhelle Xhelaluhu, Muhammed Mustafaja, paqja e Zotit ton qoftë me të. Si ishte morali dhe sjellja e profetit, thot bashkëshortja e tij e dashur Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, kanë khuluku Resulillahi, kanë khulukuhul Kur'an, ishte sjellja e tij Kur'ani, ai ishte një Kur'an që heste në tokë. Pra çdo sjellje që ai bënte buronte nga Kur'ani famlar. Çdo sjellje që ai sillej me njerëzit, çdo raport që ndërtonte me njerëzit e kishte të marrë dhe të nxjerr nga ajka e Kur'anit famlar. Atëherë vllai im, fjalët e pista, shpifjet, përgojimet, përbuzjet, për çmimet, sjellja e keqe, vrarësia, ku i merr ti vllai im dhe motra ime këtë sjellje? Nëse nuk i merë aty ku i mori Muhammed Mustafaja alayhi salatu wassalam, te ka i burimi pastër dhe i kthjellët, që është fjala e Allahut edhe libri i të madhit Zot, atëherë kush është referenca jote dhe imja? Zoti na falte dhe Zoti na orientoft neve. Shife sjelljen tate me Kuranin, me librin e Allahut. Allahu Xhelle Xhelalu u dha aty plot xhevahire dhe margaritar, dha thesare shumë të çmuara, e neve këti libri të madhë shumë pak kohë po i kushtojmë, edhe shumë pak po meremi me librin e Allahut. Punoje jetën tate, jetoje jetën tate, meru me punën tate dhe mbaj familjen tate, mundohu të jesh në halal, po mos e lë mas dore fjalën e Allahut, mos e lë mas dore fenë Allahu Xhelle Xhelalu, se nuk të pengo për Zotin, vetëm se të hapë rrugët e mirësis, vetëm se të hapë begatin. Kjo është fjala e Allahut, edhe këtë mirësi, edhe këtë veçori se ka asnjë fjalë tjetër, edhe asnjë diçka tjetër, pa asnjë libër tjetër. Vetëm se shpallja e të madhit Zot. Pse, për çfarë e zbriti Zoti Kur'anin? E zbriti që të na vejë neve në siklet, e zbriti që neve të na pengoj nga puna, e zbriti që neve të na pengoj nga marrëdhënia me njerëzit, e zbriti që neve të na trajtoj pra si njerëz të marrum edhe të asfiksum. Absolutisht jo, Taha. Ma enzelna alejke l-Kur'an li të shka. Neve o Muhammed nuk të zbritëm ty Kur'ani që tjetë që të dëshpëruar edhe të morë është fund këtë jetë, qëfë se do me hecë edhe me bo për para e ketë e glibri Allahu Gjellëshanuhu. Kjo është zidhja, edhe aty e ke orientimin, aty e ke gjithë mbarsin edhe bereqetin edhe mirësin, ka për të bo Allahu marë vlahim. Atëhere lexojmë, hajde të shletojmë librin e Allahu. Wallahu ju hibbul muhsinin. Me të vërtet, Allahu Gjeleshanu i donat atë cilët janë bëmirës edhe silen mirë me njerëzit, bëjnë mirë për njerëzit. Shife i herë vetën tata, i e bëmirës, a i e duke i bo mirë njerëzit, apo i mos shumë i e duke i bo kejkë. Atëherë nuk i e i qartë, më duket se nuk hymë neve të kjo ajetë. Hajde morim ajetin tjetër, Wallahu ju hibbul muqsitin. Allahu Gjeleshanu i donat atë cilët janë të drejt. A i e duke gjyku drejt, a i e duke fol drejt. A e duke majtë pozicionet drejta, qofshin ato edhe kundra vetë vetë statën, qofse është drejta, thuje drejtën. Atëhere, a hymë të kjo ajet, apo nuk hymë të kjo ajet, që ti jemi dashurit e Allahut, sa ajo është qëllimi edhe ajo është synimi. Mduket sa asto nuk jemi të qartë. Dalim të ajeti tjetër, inë Allahe ju hibbu të wabina, wa ju hibbu lë mutë të tahirin. Allahu Gjeleshanu i donat atë cilët pëndohen, sa herë pëndohesh ti vlajim për mëkatet. Sa e pëndohemi neve gjatë ditë natës tanë, ndërkoj që Muhammed Mustafaj a.s. mbi 71,100 herë në ditë natën e ti kërkon të faljen Allahu Gjeleshanu. E kush ishte Muhammed Mustafaj a.s.? Njeriu i përgëzu me gjennet, edhe njeriu që zbote keq, edhe njeriu që përhapte mirësin. Wa ma erselnake illa rahmet e lila alemin. Atere ku jeme pendimin, mduket se edhe të kjo ajet nuk hymë Zotin a falë, Allahu e din mos miri. Neve po bëjmë një analizë dë vogël që t'jemi realist edhe t'jemi konkret me vetë vetë tonë, mësrim duke i boqefin vetës, se vallaj duke i boqefin vetës, mduket se Zotin nuk e dia do jemi, as do jemi mshirë në Allahu to, Zot në falë dhe në mshiro. Allahu Gjeleshanu i donë ata cilët pastrohen, e pastrojnë shpirtin, e pastrojnë zemrën, e pastrojnë kraharorin, pastrojnë edhe trupin,
ato të cilët janë pastër feja jone, pastër Zoti ynë është i pastër dhe e donë pastrën, ku jemi neve? A jemi këtu? Apo po nuk hynë edhe këtu ku dë hysh, Allahim? Allahu Gjeleshanu i donë falenderusit, po falenderus a je, Allahu Gjeleshanu i donë, pra gjithë grupet që donë Allahu Gjelle Gjelaluhu, a hynë apo nuk hynë, pritë se mduket se maroj libri Allahut, hikën a jetet e atyre që i donë Zoti dhe neve nuk që kemi mrena, kjo është katastrofa, edhe ky është shkatrimi, tu kemi humë dynjane dhe kemi humë ahiretin. Vllajim, kujdes, motra ime, kujdes, mos u huton në rrugën tate, na ka udhëzuar Allahu, jemi musliman, elhamdulillah, a mund të hecim neve me këtë libër, a mund bëhemi neve musliman, si që është bërë Muhammed Mustafaja, alehi salatu e selam, pse neve i kushtojmë rëndësi, raportit me njerëzit, ashtu si që kemi kushtuar rëndësi pra dhe besimit në Allahun Xheleshanu dhe në adhurimit të Allahut, një edhe një i vetëm, siç i takon atit, fuqi plotit. Sepse raporti me njerëzit të mban peng ty për para Zotit, sepse raporti me njerëzit ty mund të të ngakoj me mëkat aq mëdhaja sa që mund të përfundosh vllajime dhe motraime në xhenem, Zoti na rujt, ajo do ishte disfatë e madhe, do ishte fatale për gjithë secilin prej nesh. Al-Qameja, në kohën e profetit alayhi salatu wassalam, histori e njohur, por të marrim mësimin që të përsërisim historitë edhe neve marrim mësimin për ata cilët kanë mend, kuptojnë edhe përsërisin, prap marrin mësime, nxjerrin mësimin nga historitë e sunetit për traditës profetike dhe jetës profetit dhe nga ajetet e Kuranit. E kishte nënën gjallë, ishte i martuar, ishte me fëmijë në momentin që smuret rënd dhe shtrihet në shtratin e vdekjes, i vdin profetit alayhi salatu wassalam dhe i thon ja Resulullah, Al-Qameja është duke dhënë shpirt. Atëherë i thot Bilalit, Aliut dhe dikujt tjetër, thot nisun, i thot edhe shkojnë, i thot aty, thot në te koka dhe thojnë shahadetin, sa i cili ndahet nga kjo jetë me fjalën e madhe la ilaha illallah, e ka fitu gjenetin e Allahu Gjeleshanu. Po si me ndoti o vlajima, mundet ty të ta mundsoj Allahu Gjeleshanu këtë? A mundet ty le të shpresojmë, pa jemi duke punu në edhe për këtë fjalë që të nëndëroj Allahu Gjeleshanu? Atere shiko vlajim se që përndodh me Al-Qamen. I shkojnë sahabët shok të profetit dhe i thonë shahadetin. E a i nuk e thot e do të shahadetin, nuk janë zete goja, nuk ja hapte Allahu Gjeleshanu gojën, edhe nuk e lëviste do të gojën që me thonë shahadetin. Besimtari mirë, atëre i thonë profetit alayhi salatu wassalam, ja Resulullah, është nuk është duke e thonë shahadetin. Atëre i thotë profetit alayhi salatu wassalam, a ka nën ose bab gjallë? Po thonë ka nënën gjallë, thirmani nënën, thotë shpejt. I thotë o nënë Al-Qames, qëfar djali ka qenë Al-Qameja? I thot, ja Resulullah, mbaj vesh mirë o vllajim, ja Resulullah, i dërgumi Allahu, tu falte shumë, agjërote shumë, jepte sadaka shumë, e përmente Allahun shumë, dhe gjitha i këto i ka pas boj profeti Allahut, por se i gjo e ka pas se zemrën e nonës e ka thy. Zemrën e nonës e ka thy, sepse si që transmitohet që bota Al-Qameja. Qa menoni juve, e kishte për zonë për shpije, e kishte raf, kishte vënë dorë, e dhe bi malkimi Allahut mbi robin, kishte vënë dorë, me këto mëkate ka qëmdhaje, jo mërvlaje, jo, nuk ishte ky. Thot sa herë, thot që silë të diçka në shpi, thot Al-Qameja, e jep të thot fëmijëve dhe nusës, thot edhe ajo që mbete, ja kalote nonës, thot. Po jo një herë i dërgumi Allahut disa herë, dhe i sa zemra nonës u thyë. Dhe i sa zemra nonës u thyë, thot, e unë, thot, nuk jam e knaqë me te, thot, se shumë herë ma ka bo këtë punë, unë e rrita, thot, me lejnë Allahut edhe bona ka i sashtë, e unë e kam frytin e zemrës të edhe të shpirti tim, thot, a i të ma bojë më këshu. Ku është respekti për prindin? Ua ka da, rabbu ke lata, budu ilaja, hua biluali dhe i njëhsana. A jetë që zbresin shumë të forta dhe shumë të rënda mbi çdo zemër besimtari, i madhi Zotë dha me urdhër të prerë të qartë,
të mos adhurohet as kusht tjetër përveç Allahu Xhelle Xhelaluhu. Dhe me prindin thot sillesh mirë, me prindin sillesh mirë, direkt mbas adhurimit Allahu sjellja me prindin sillesh mirë. O vllajimi, thot profeti alayhi salatu wasalam, o nën thot, nëse nuk ja bën halal thot, atëherë thot ai ka për ta pas punën keq thot, msillni thot dru thot që ta djeg me zjarr që këtu. Që ti bëhet reale asaj të kuptohet se për çfarë bëhet fjalë. E nona nuk mund ta shohë fëmijën e saj duke u djeg. I thot, jo zjarri i kësaj dynjoje, po zjarri i botës tjetër i cili është shumë më i keq, edhe shumë më i tmerrshëm nën. Atëherë thot, ja kam bëu halal. Shkoni thot edhe përsërisni shahadetin edhe tregojnë sahabët e profetit alayhi salatu selam ju liru gjuha alhamdulillah, tha shahadetin, e tha shahadetin edhe shkoi tek Allahu xhelleshanuhu me shahadet me një dëshmi shumë të fortë, e cila shpresojmë që do ta shpëtoj përpara Allahu xhelleshanuhu, do ta futin xhenetet e begata. Sjellja e keqe ndaj prindit të pegon privilegjet edhe mirësitë prej Allahu xhelleshanuhu. E si neve mos jetojmë me hadithet e profetit alayhi salatu selam, e mos kuptojmë se këto janë shumë të rëndësishme, kur neve profeti alayhi salatu selam na tregon se kur i folën për një besimtare e cila falej shumë, agjëronte shumë, e cila bënte shumë dhikër, por sa ajo mundonte komshiun pra fqinjin e saj, profeti alayhi salatu selam i thot hije finnar, ajo do të jetë në zjarr. O vllajim, raporti me njerëzit është i rëndë tek Allahu xhaleshanu, mos e merr me kollaj. E neve po themi që ajo është fryt i besimit tënd edhe fryti adhurimit tënd që bën tek Allahu xhaleshanu. E nëse do të çaloj adhurimi edhe besimi, fillojnë çalojnë edhe këto tjerat. Është gjë e cila nuk e them un, po e ka thënë feja e Allahu xhaleshanu. Është gjë që neve nuk e bëjmë dot me zor, por se vjen përpjesim të drejtë bashk, pra shkojnë të dyja me njëra tjetrën, se kshu e ka vendos ligjin i madh i Zot. E lut Allahu xhaleshanu që të na falë dhe të na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wal udwana illa ala adh-dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Muadh ibn Jabal, zoti qoftë i kënaqur me të tregon, më tha thot më porositi profeti alayhi salatu wassalam përpara se të më niste thot tek një popull që nuk ishin musliman. Më nisi si kurier pra. Më nisi që unë të përhap fjallën e Allahut edhe të flasë për fejën njerëzve që nuk ishin musliman. Më thot, o Muadh, thot, hasin khulukak, ti thot përmisoje moralin tënd, edhe u bote fjallë që me përmisu moralin me ata cilët nuk ishin besimtar, e jo më me ata cilët janë besimtar. Thot, fekane min akhiri ma e usani bihi Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam, ishte nga porosit e fundit që më dha profeti aleyhi sallatu wasallam, e më tha, o Muadh, mbaje mend mirë se mundet ky tjetë takimi joni fundit ose nuk do të shifemi më. Vlezër të nderuar, edhe një herë ja kujtojmë njëri tjetrit një hadith shumë të madh, i cili është tek Imam Buhariu edhe Muslimi nga Abu Musa al-Ash'ariu. Profeti alayhi salatu wassalam thotë në një hadith shumë të madh dhe shumë të bukur edhe shumë domethënës dhe kuptim plot për gjithë secilin që beson Allahun xhaleshanu edhe ditën e fundit, ditën e gjykimit. Thotë i dërguari i Allahut, çdo kush prej jush e ka detyrim sadakan. Çdo kush prej jush e ka detyrim sadakan. Çfarë është sadakaja, institucioni i sadakas? Është që të ndihmosh tjerët ata që janë në nevojë, është që të afrosh zemrën, është që ti pra të ndërtosh raporte të bukura, sepse dhurata, sepse ndihmesa i afron zemrat edhe shpirtrat. Atëherë i thot dikush, ja Resulullah, o i dërguari i Allahut, dakor thot, po nëse dikush nuk ka mundësi që t'i japi sadaka, ai që ka mundësi. I thot profeti alayhi salatu wasalam, let punoj thot. Aq sa të mundet që t'i japi sadaka, qoftë edhe pak. Qoftë edhe pak të mirë me e bë. Qoftë edhe një vepër humane me e bë. Qoftë pra për fen, për xhamin, për njeriu në varfër, për nevojtarin, për jetimin, për fisin e tij, për dikë që ka nevojë pra. Qoftë edhe pak. Ajo vlerësohet shumë tek Allahu xhaleshanu. I thot, ja Resulullah, o i dërguari i Allahut, po nëse nuk kam mundësi as pak, nuk i dalin thot as për veten e ti, atëherë i thot profeti alayhi salatu wassalam, le të nxisi për mirë. Le të nxisi për mirë. Pra le të bëhet njëri që të fusi indicit e mira,
jo të fusi ndicit e qia. I thot, ja, Resul Allahu, i dërguar i Allahu, po nëse është tipi edhe këtë nuk e bën. Atere i thot, profeti alejhi salatu selam, e fundit fare pra, i thot, nëse nuk ka mundësi që të bëj mirë, të pak të në thot, besimtari nuk duhet bëj keqë. Vlezër, a kemi mundësi të bëjmë mirë të njëri tjetrit tek njerëzit mbarë? E nëse nuk kemi mundësi që të bëjmë mirë, atëherë a mundet që të ndalim të keqen nga njëri tjetrit? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Me vërtet, për ata të cilët shpresojnë Allahun dhe shpresojnë ditën e fundit, ditën e gjykimit, ka shembullin më të mirë, ose shembulli më i mirë, tek Muhammed Mustafaja, tek i dërguar i Allahut. Prandaj, lumë për atë që e merë për shembull profetin alejhi salatu e selam, e lusë të madhin, Zot që të na fali dhe të na mëshiroj, o Zot i ynë, ty të lutem, na fali neve, fali edhe mëshiroj prindit tanë, fali edhe mëshiroj familjarët edhe të afërmit tanë, o Zot i ynë, ty të lutem, i na udhëzon neve për tek më mirë andorën tënde është udhëzimi, na largon neve nga çdo e keqe, me zemër, me shpirt, me veprat tona, ndorën tënde është udhëzimi, ti je i plot fuqishëm, ti je ai që jep orientimin dhe inspirimin. O Zoti ynë, ty të lutemi ne që dalim nga kjo xhami me mëkate dhe me gjunahet falura, e dëgjisi që jemi në këtë vend, o Zot, në këtë vend begat që quhet Beitullah, xhamia e Allahut, shtëpia e Allahut, pra të gjithë të mblidhemi në vendet begatat, në bashkosh në xhenetet më të larta bashkë me profetin ton dashur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ala inna ahsana al-kalami wa ablagha an-nizam kalamullahi al-malik al-aziz al-allam kama qala tabaraka wa ta'ala fi al-kalam wa idha quriya al-quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsani wa ita'i dhil-qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal-munkari كريو الباغي يعظكم لعلكم تذكرون واقم الصلاه زوتي اندروف لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله